источнику. Так. Вносит медиум. Por tani ajo gjë po bëhet fakt. Ato 2000 dosje që do vinë fier, jo vetëm që do ngarkojnë sistemin sa i përket gjukatës fierit, sepse edhe gjukatë e fierit i kishte mungesat mjaftushëm të mëdhaja dhe nuk mund përballonte edhe këto 2000 dosje që do vinë, por fakti është që këto 2000 dosje që po vinë, përveç atyre dosjeve që janë në procese sipër dhe gjykoheshin nga gjyqtarët e Lushnjës, të cilët do vazhdojnë të gjykojnë këto dosje edhe në gjukatën e fierit, ngelen të paktën mbi 1500 dosje të tjera sepse vetëm dy gjyqtar ka pasur Lushnja që do vinë fier. Dhe këto 1500 dosje që do vinë nga Lushnja do transferohen në gjyqtar të tjerë. Dhe aktualisht në gjykatën e shkallës parë fier, përveç se dy gjyqtarëve që do transferohen nga Lushnja, janë vetëm 7 gjyqtar, nga të cilët një pritet që të iki dhe të transferohet në gjykatën e Tiranës, çka do thotë që plus minus ngelen 8 gjyqtar nga një strukturë prej 21 vetash. Pra nëse gjykata e fierit tashmë me juridiksion të përgjithshëm duhet kishte 21 gjyqtar, pas vetëm një muaj do ketë vetëm 8 gjyqtar. Dhe praktikisht do bëhet një lëmsh i madh që nuk besoj që do t'ja dalin mban ata gjyqtar për të përballuar dosjet që kishin, dosjet që po vinë nga Lushnja, por mos harrojmë që gjatë kësaj kohe nuk janë vetëm këto dosje, janë edhe dosjet që do shtohen nga shortet elektronik. Kështu që nëse qytetarët deri dje janë ankuar se vonesat për një gjykim civil në shkallë parë shkonin nga 7 muaj deri në 1 vit, tashmë mund shkojnë deri në 2 vite në shkallë parë. Dhe më tepër ky është apel për qytetarët. Mos hajdeni na kërkoni llogarinë ne, sepse problemi nuk është te avokatët, problemi është mbi ngarkesa e sistemit. Tani të gjithë jeni vënë në dieni që harta e re gjyqësore është zbatuar në datën 1 maj dhe duke referuar rrethit gjyqësor fier, i është bashkuar gjykata e rrethit gjyqësor Lushnjë. Nga ky bashkim struktura e rrethit gjyqësor fier nga 16 gjyqtar shkon në 21, por realisht ishin vetëm 7 gjyqtar dhe 2 që do të vinë nga gjykata e Lushnjës që i bashkon gjykatës fierit, bën 9 gjyqtar. Gjithashtu duhet theksoj se nga gjykata e Lushnjës silen, pra i bashkojnë gjykatës fierit dhe 2000 dosje që i shtohen volumit të punës së gjykatës së rrethit gjyqësor fier. Tani në lidhje me ngarkesën e kemi diskutuar dhe herë të tjera këtë problem dhe është një fakt që dihet, ngarkesa ishte shumë e madhe pa ardhur bashkimi i Lushnjës. Shtimi i 2000 dosjeve të tjera në mënyrë automatike rrit volumin e punës dhe normalisht shton dhe koston për qytetarët, duke u referuar pjesës gjeografike të individëve që kanë procese gjyqësore, pra që vijnë nga rrethi i Lushnjës. Njëkohësisht rrit edhe afati në zgjidhjes së një çështje. Sepse i bie që një gjyqtar sot, pra struktura është me 21, ndërkohë efektivisht 7 plus 2 të Lushnjës janë 9, i bie që një gjyqtar të gjykojë mbi 400 çështje. Dhe në qovë se në një kohë normale, një gjyqtar i fierit, kur struktura, le themi, ka qenë e rregullt, ka gjykuar 35 deri në 50 dosje në muaj, tani i bie që do të gjykojë 4 herë, 5 herë më shumë. Dhe normalisht, qofse se një çështje do të gjykohej 2 herë në muaj, pra një herë në 15 ditë, tani një çështje i bie që të bëhet një herë në 2 muaj apo një herë në 3 muaj. Kështu që shtrirja e afatit për të zgjidhur një çështje, le të themi civile, nëse do ishte 6 muaj, tani do jetë 1 vit apo 1 vit e gjysmë për të zgjidhur si çështje. Pra kjo është pak a shumë problematika. Gjithashtu është e njëjta problematikë krijohet edhe në prokurorinë e rrethit gjyqësor fier, që i bashkohet prokurorisë së Lushnjës. Nga 17 prokuror që ka pas struktura, me bashkimin e prokurorisë Lushnjës shkon 22, që do thot prokuroria e rrethit gjyqësor fier bëhet prokuroria mbas prokurorisë të Tiranës përsa i përket strukturës, se efektivisht dhe atje janë 9 prokuror me gjithë bashkimin e Lushnjës, pra ishin 6 dhe 3 erdhën nga Lushnja, 9, kështu që mendoj që do kaloj në kaos si procesi penal, si procesi civil. Në lidhje pastaj me ndonjë zgjidhje alternative, duke u referuar statusit gjyqtarit, pra ligjit 96/2016, ku në mënyrë eksplicite dhe detyruese e vetmja mënyrë për të rekrutuar magistratët është vetëm shkolla e magistraturës, zgjidhja e vetme efektive që mund të bëhet është që mund të amendohet ky ligj për sa i përket pjesës fundore të stazhit të magistratëve, pra është 3 vjet shkolla, ku viti i fundit është praktik. Dhe kjo praktik të kthehet direkt në punë, pra magistratët mos dalin më në punë mbas 3 vitesh, por mbas 2 vitesh, që